Mposhti COVID-19 kthehet për Krishtlindje në Shqipëri, Kryepeshkopi Anastas Janullatos. Kryepeshkopi i Shqipërisë Anastas Janullatos ka arritur të mposhtë COVID-19 dhe ditën e sotme është kthyer në Shqipëri. Vetëm 3 ditë përpara Krishtlindjeve, Kryepeshkopi ka arritur në Shqipëri për t'i kaluar ato pranë besimtarëve shqiptar. Janullatos është infektuar me COVID-19 në muajin nëntor dhe është dërguar më njëherë në një spital të Athinës në Greqi, pasi kishte simptoma të lehta të virusit.